Republika e Kosovës është vend i vogël. Dhe ky vend i vogël me këtë numër të banorëve që ka, ka dhënë një numër bukur të madh të luftëtarëve të huaj pjesëmarrës në luftra në Siri dhe Irak. Edhe dhënat që bashkëpunëtorët e mi më ofrojnë, flasin për dikur rreth 300 luftarë të huaj nga Kosova, që kanë marrë pjesë në luftat në Siri e Irak në fazat ndryshme, jo aktualisht, po që nga fillim. Mirë po, po ashtu kemi një shifër shqetësuese për numrin e qytetarëve të Republikës të Kosovës, që deklarohen si të vdekur në Siri e Irak. Unë nuk po them deklarohen si të vrarë, ose sepse pak dihet për mënyrën si kanë vdekur ata njerëz, po dihet që kanë vdekur. Dhe janë 26 sipas informacioneve të fundit. Këto shifra vetvetiu do të duhej të ishin shqetësuese dhe do të duhej të paraqisnin shqetësim për institucionet e Republikës së Kosovës në të gjitha nivelet, edhe në nivel qendror, edhe në nivel lokal. Do të duhej të paraqisnin shqetësim për gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës. Në mbledhjet tona kemi konstatuar gjendjen e sigurisë në komunën tonë. Me qëras në këto mbledhje, zakonisht i kemi raportimet të cilat na vinë prej komandantëve të stacioneve të vënë stacioneve policore të komunës së Prishtinës për qendër jug dhe për veri. Po ashtu kemi përfaqësuesin e Forcës së Sigurisë Kosovë, përfaqësuesin e këshillave lokal për sigurinë në bashkësi dhe i kemi përfaqësuesin e komuniteteve në komunën e Prishtinës, ku po themi kemi diskutuar gati të gjitha llojet e problemeve të cilat mund të na ndodhin sa i përket sigurisë. Dhe konstatimi joni i përbashkët ka qenë me komentet e ndryshme që kemi pas në raste të ndryshme që niveli i sigurisë në komunën e Prishtinës ka qenë i kënaqshëm për këshillin komunal. I analizojmë edhe statistikat edhe sa i përket edhe sigurisë komunikacion, sa i incidenteve të cilat i kena pas, e natyrisht deri te problemet me të cilat merret edhe më shumë Ministria e Punëve të Brendshme. Tregoj vetë.